Liderët e vendeve anëtare të NATO-s u mblodhën sot në selinë e aleancës në masa shumë të rrepta sigurie, por dhe në masa kundër koronavirusit. Selia e NATO-s në kryeqytetin e Belgjikës Bruxelles pret krerët e 30 qeverive dhe shteteve aleate, të cilët do të kenë një agjend intensive. Në mesin e temave kryesore të samitit të NATO-s janë vendimet rreth udhërrëfyesit që do drejtojnë në 10 vitet e ardhshme aleancën, koncepti strategjik i NATO-s, rritja e Rusisë dhe Kinës, ndikimi i ndryshimit të klimës mbi sigurinë, kërcënimet kibernetike dhe teknologjitë shkatërruese dhe përfundimi i misionit të NATO-s në Afganistan. Për takimin me këtë agjend intensiv, i cili zhvillohet për të parë pas takimit të samitit të fundit të NATO-s që u mbajt në dhjetor 2019 në Britani, kanë ardhur mijëra punonjës dhe gazetar nga 30 vende. Për shkak të samitit, janë mbyllur shumë rrugë në destinacionin e vajtjes së liderëve për në selinë e NATO-s. Forcat belge të sigurisë kanë marrë masa të gjera sigurie edhe në hotelet ku do të akomodohen liderët dhe delegacionet, si dhe në zonat rreth selisë së NATO-s. Zyrtarët belgë kanë njoftuar se për këtë qëllim janë mobilizuar të paktën 2000 forca sigurie, po ashtu në kuadër të kësaj janë bërë ndryshime edhe në disa destinacione të transportit publik. Samiti i NATO-s ndiqet nga rreth 600 gazetarë.